Eksperti ekonomisë dhe vëpre që i konsideron shpërblimin për pensionistët dhe rritjen e pagës minimale si levizje për qëllime elektorale, ndërsa sugjeron që kjo kategori ka nevoj për rritje të pensionit, ndërsa bizneset do të përbalen me pasojat të rëndat. Eksperti ekonomistë Zef Preqi e konsideron shpërblimin e qeveris për pensionistët si një vendim për qëllime elektorale në të zgjedhjeve vendore. Si pas Preqit për kategorin më në nevoj të shëqëris, qeveria nuk duhet të mendoj vetëm para zgjedhjeve, por nevojitet një rritje e pensioneve e rëndësishme. Kjo masë e qeveris është një masë e pas të elektorale. Do të ishte dëshushme që qeveria të rishikoj lidhjen që ka paga me pensionet, më shumë se sa të josh të pensionuarit për shkak të votimeve, nënë se 5.000 e kështë nuk zidhe asë gjënë. Mirë që jepet, por nuk është kjo zidhe. Zidhe është rritja pensioneve dhe jo dhe si durate partijës, Për panorama televizion, eksperti ekonomisë tha rritja e pagës minimale është pa përbalueshme për shumë biznese dhe do t'i varfëroj ato. Nëse në sen, sektorin publik është rrishë për ndarje, Në sektorin privat, qëfar do rritje page, është një kosto të shtes mbi biznesin, kjo mas ekonomikisht për mëndimin tim nuk gjenë mështetje. Për të mas tënë pastaj që bizneset janë në nën presion, qëfar do dhe forme tjetër është shantaj, është presion, është joshje, është miklim, është i ikat, ikat tëra brënda dhe nuk shof biznesin, as të, të, të aftë, as të gatshëm, të ndjek skemat të tila me theks të fort elektoral. Rezulton që biznesi që s'kanë numër punëtorsh, por që kanë kontrata shtetërore, inqenëratorët apo formatirat kontratave shtetërore, kanë fitime maramense, Për preqin, qeveria dështoj të menagjon të lojrat e fatit dhe rihapje e tyre, vjen nga disa faktor. Vëndimarja qeverisë për të mbyllur e pa justifikuar dhe vëndimarja për të hapur edhe më pa justifikuar, dëshmon munges vizioni dhe njohje të zhvillimeve në këtë treg, edhe njëkostisht dëshmon edhe fëqin që kanë për të ndykuar një vendimare të qeveris, lobe dhe grupe biznesi që eshojnë si një element, jo thjesht që gjeneron para, por kryen mundësi për të maskuar para që vinë nga aktivitete kriminale brënda dhe jashtë vendit përsa i përket ligjit për tatimin bi profesionet e lira, pre që i thot se ajo do të dekurajoj të rinë të investoj në vend, pasi qeveria barazon pundhënsin me punmarsin, ndërsa sugjeron ndryshimin e taksimit nga progresiv në të shesht. Me këte vendim që mori qeveria praktikisht ka barazuar pundhënsin me punmarsin. Masat kësaj natyre të zbatohen duke respektuar rekomandimet e institucionet e financiare nërkomtara që insistojnë prej, prej disa vitesh që Nështë të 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 ishte mirë për mendimin tim që jo vetër me këto, por të në profesione në kushat të tjera, të rikëthejmi të taksa a shesh, nështë ajo 10% për mund të jetë 12 bifjala, dhe natyrshëm të vijen në një start barabart. Eksperti ekonomisë e cilëson propagandë, deklaratat e Kryeministrit ministri Rama gjatë takimit me përfajsuesin e bankës botërore për rritjet e ekonomisë dhe eksporteve, duke shtuar se Shqipëria duhet të rrisë prodhimin vendas për të mposhtur inflacionin.